Princ Harry, Britanisë së Madhe, do të bëhet një menaxher I lartë I kompanisë me qendër në San Francisco, BetterUp Inc. Deklarata është bërë nga vetë kompania që ofron shërbime të trajnimit të punonjësve dhe asistencë të shëndetit mendor. Kjo lëvizje është bërë rreth një muaj pasi Buckingham Palace njoftoi që Harry, nipi I mbretëreshës Elizabeth dhe gruaja e tij amerikane Meghan, kishin bërë ndarjen përfundimtare me familjen mbretërore dhe që nuk do të ktheheshin që të punonin sërish për të. Gjithashtu, ata do të humbitnin dhe titujt e tyre. Në fillim të muajit, çifti zhvilloi një intervistë televizive me Oprah Winfrey, në të cilën Meghan akuzoi familjen mbretërore për racizëm, dhe Harry pretendoi që ata e kishin përjashtuar atë dhe gruan e tij edhe nga ana financiare. Në rolin e tij të ri tek BetterUp, Harry do të fokusohet te advokacia dhe ndërgjegjësimi për fitnessi mendor. Gjithashtu do të diversifikoj komunitetin e trajnerëve dhe të klientëve me anë të planifikimit strategjik. Sipas kompanisë, në rolin e tij të ri tek BetterUp, Harry do të fokusohet tek advokacia dhe ndërgjegjësimi për fitnessin mendor. Ai gjithashtu do të diversifikoj komunitetin e trajnerëve dhe të klientëve me anë të planifikimit strategjik.